Ronaldo, sidomos me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Po, dyri atëherë, zotri Bytyqi, qëfar mund të bëj Kosova në integrime rajonale si me Shqiprin të azëm? Për Kosovën është shumë e rëndësi që ti plotësoj standardet e tjera, sidomos ato që kanë bënë me luftimin e korrupsionit, me sundimin e ligjit, me të drejtat civile e politike, me përmirësimin e cilësisë demokracisë. Dhe përveç kësaj, do më thonë, është edhe zhvillimi ekonomik, sepse edhe Kosova do të jetë më atraktive nëse do të ketë zhvillim ekonomik dhe do të kërkoj antarësim më shumë si partner se sa si lëpës që del para derës së Bashkimit Evropian, një shtet i varfër që kërkon ndihmë. Pra për këtë arsye e theksova edhe më herët që duhet të ta shfrytëzoj këtë kohë Kosova, këtë kohë të stagnimit, të zgjerimit evropian, ta shfrytëzoj që të merret me vetveten, të zhvillohet ekonomikisht, të fuqizoj industrinë vendore dhe në njëjtën kohë ta forcoj edhe integrimin me Shqipërinë dhe siç e thash përmirësimin e cilësisë së demokracisë dhe në këtë formë do të bëhet edhe një shtet më i pranueshëm për Bashkimin Evropian. Zotri Bytyqi, gjithashtu të keni shkruar edhe për diplomacinë e vaksinave. Kjo një terminologji e re me siguri. Cilat janë